Cíntia. Nem me fui surpresa à família, ora? Que eu surpresa escolhi o bem com a escola da Nigueta. Bom, na escola em Mândia, tem que te surpresa o bem por Austin e de Clíndia Sander. O rima de Clíndia e gazos a Daniel te invita a me xandar e não te ouvir para a gente família sua. No mundo me meu fiol, me prosperou o mundo da sacrifícia tua que eu vou por mim. Por minha voz a tua, e a minha crenora, que eu me levo a psiquiatra. E a voi, mă e mie nu voi. Jocs mă e tă joc, e mă șandat tă plus gjith mă. Pane rinderime tă ta con ty, con breti ju. Që gjat gjith këtyre vite, na u gjinde plan, për shdo gjë, dhe që na gjinde shpran gjith mă. Ba, fjallet janë të tepërta, për duam të teme që të duam shumë, dhe pane rinderi zote që egziston në jetën tonë. Kjo surpriz është nga vojza tua, Valbuja, Ardita, Arjeta, Donita. Gjithashtu nipat dhe mbesat të duam shumë. Denise, Enise, Harise, Erine, Aurone, Leonise, Erona, Mermine, Rita, Aulona dhe Anisa. Shurpo po dritë në